281 kutime vota janë prova për organet e rendit. Gatit e të herë më shumë që u të buan për zgjedhjet lokale të vitit e kaluar, pritet të shkatrohen. Kemi si rekomandim për azgjësimin e 2214 vend votimeve, pra kutijet të votimit bashkë me materialet. Sami Kurteshi vetë vendosis do të di më shumë për fatin e materialeve të zgjedhjeve më të mëqme. Ajo në shkatruar, ajo në eqë krejt ato, do më kam vetëm to, se e di që është diskutuar dhe thonë që po në mushët që në rëja plët në kutijet. Përgjigje merr filhall në mbledhjen e së hënës nga sekretari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Materialet e zgjedhjeve të parashkollshme kanë qenë të asesuara dhe tashmë vitel vetëm këto materialet e zgjedhjeve lokale për të asesuar, në mënyrë që të lirohet rutina dhe të plotësohet një obligim ligjor. Materialet zgjedhore që konsiderohen të panevojshme shkatrohen në qendrën e numrimit të votave.